Horoskopit ditor data 28 qershor 2024 ju njohim me parashikimin astrologjik të yjeve për 12 shenjat zodiakale dhe për mos humbur bëni subscribe në Publi Alb. Shenja e parë zodiakale që është Dashi. Një punë e shkëlqyer do t'ju ofrohet duke ju lejuar të ushtroni kreativitetin tuaj dhe do të lehtësoheni kur të shqyrojeni nga bardha e punëve të përditshme të cilat ju kanë lodhur deri tani. Klientët dhe blerësit tuaj do të reklamojnë aftësitë tuaja, kështu që puna do të shtohet me produktivitetin tuaj profesional. Demi, ju keni shansin të ndërmjetësoni një debat pasionant, duke qenë se në mes të kësaj betaje ju do të arrini të ndani faktet nga trillimet, e kështu që palët do të jenë deri diku të zhgënjura. Binjakët, prisni deri në fund të ditës të jepni një përgjigje në rrjetet sociale, dikush mizor dhe ignorant do të erëzojë shikimin dhe nga krahu tjetër do t'i përgjigjeni me shpejtësi komentit të tij. Do të jeni të kujdesshëm që të ndërtoni një mendim kundërshtues konstruktiv. E kështu vjojmë me gaforden. Gjërat po ndryshojnë shumë shpejt dhe jeni të friksuar e keni të vështirë për shtatje në vend që të ngjiteni pas kaluarës, shikoni vetëm përpara dhe do të keni mjaftueshëm sukses sa të jeni të lumtur. Luani, është shumë e rëndësishme të jeni të sinqertë në lidhje me gabimet që keni bërë në të shkuar dhe nëse mendoni se keni bërë një gabim në një projekt, ju duhet ta pranoni sepse pranimi i këtij gabimi ka për t'ju dhënë mundësinë e rrugës për progres. Virgjëresha, është koha për të strukturuar buxhetin tuaj i cili mund të jetë i ngushtë dhe jeni në borxh me të tjerët, kështu që merrni në telefon dhe kërkojeni falje për një afat të një momenti të dytë për t'i shlyer. Peshorja, mund të neutralizoni shpenzimet tuaja për disa gjëra luksi, mjaft e privuat veten tuaj, shopping ju jep shumë kënaqësi, kështu që kjo nuk do të thotë që t'ja evitoni vetes. Vjen me akrepin, jeni të shqetësuar rreth faktit se si do të përballoni të ardhmen nga pikpamja financiare, kjo është arsye pse duhet të kultivoni aftësitë të kursyerit. Gjithashtu bëni mirë të aplikoni për një punë një fushë e cila jep fryte. Ndërsa shigjetari, ndihmoni një person të dashur nga ana financiare dhe ekonomike për të dalë nga një situatë e vështirë dhe jepini vetes një derë për të ardhmen që mund të keni nevojë. Briciapi, mos u lodhni shumë dhe po shihoni pa kohë me familjen, përgatisni disa ushqime shumë të shijshme dhe kjo gjë mund të tërheqë të gjithë grupin dhe shpirtin e argëtimit. Tregoni mirëkuptues me të gjithë dhe kaloni kohë relaksuese. Ujori, një bisedë stimuluese ju frymëzon për shumë argëtim dhe jeni lodhur duke bërë çdo gjë në të njëjtën ditë. Kështu që përkushtimi i një pjesë të ditës me aktivitete do të jetë një gjë shumë e kënaqshme për të mbushur ditën tuaj pozitivisht. E 12-ta zodiakale Peshqit. Po përpiqeni shumë për marrëdhënien tuaj romantike, njëja e saj se çfarë pëlqen do të jetë me pëlqimin e partnerit dhe bazën e një lidhje shumë të fortë. Ju ndihmon gjithashtu që të gjeni dhuratat perfekte për partnerin tuaj dhe mos hezitoni të bëni dhurata sepse do ta marrosni atë.